أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا abduhu wa rasulu e ma ba'd. Shqyqo e së të ndëruar, falemdrojmë Allahu në zëvë i cili në mundësoj që sërish të takohemi, e të gjërmojmë së bashku, të kërkojmë rrugët e shpëtimit në dytën e gjikimit. Do të jetojmë disa qastë me emnin Allahu të zëvë në Nën e fjalëve të Allahut, dhe fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në mënyrë të në mënyrë që të njohtohemi së bashku cilat janë veprat të cilët na shpëtojnë në ditën e gjikimit. vepra që kemi nevojë për to të gjithë ne nga se kërë ditë do të aprijetojmë të gjithë së bashku, për këtë arsijet të shfletojmë, sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të njehemi me vepra të shpëtimtare në ditën e gjykimit pra le të ndëgjojmë së bashku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me një hadith që atë na transmeton Ebu Umame al bahiliu radiallahu ta'ala an transmeton Ebu Umam tregon dhe thotë e kam dëgju për nga merin sallallahu a.s. i cili në porosit të dhe në thonte, ledzoni Kur'an, nga se Kur'an i kerimi, ndërmjetëson për ledzuesit në dytën e gjikimit. E pas ta tha për nga meri sallallahu a.s. në dytën e gjikimit, do të vinë Kur'ani dhe të Zotit e Tij, pra lexuesit e Kuranit Kerimit, të cilët lexonin fjalën Allahut, lexonin Kuranin Kerimin, dhe vepronin me fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Thot për Ameri sallallahu a.s. Do të vinë në ditën e gjikimit, ku do t'i pri kaptina el-Bakara dhe Ale Imran. Këto janë disurë, di e para, pas fatihës në radhitjen rendin e kurani kerimit. Këto janë di kaptinë në madhështore, që thot për jameri sallallahu alaihi sallim, në ditën e gjikimit, do të ndërmjetsojnë për njeri unë dhe do të polemizojnë para Allahut Azza wa Jell për lexuesit e Kur'anit të Kërimit në veçanti lexuesit e këtyre disurave. Disura di kapitena të Kur'anit të Kërimit Al-Baqara wa Ala Imran. Fot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të vinë në formë të zonjve apo në formë të reve që shkëlqejnë shëndritin në ditën e gjikimit. Do të strehojnë lexuesit nën hijen e tyre dhe do të polemizojnë e do të ndërmjëcojnë të Allahu Az-Zawajjel. Pra këta janë disurë ma dështorë në Kuran i Kerim. Kështë t'jale Allahu t'Azzawajjel që Allahu mrekulli për njezimin e la dënë ditë në gjikimit, që thot për e Ameri sallallahu aleyhu sëllem, gjithashtu me një trasmetim qëtër. Thot le suratun bakara, le zoni kaptenin e nga se marja kësaj sure dhe ledzimi kësaj sure është bereqet, është begati për ledzuesin, për antar e familjes e ti, është bereqet për shtëpin ku ledzohet në ta. Pra thot për nga meri sallallahu alaihi sallem, ledzone el bakara, nga se ledzimi i kësaj sure, i kësaj kaptine, është bereqetë, e kësaj sure, braktisja e Kurani Kerimit, mos kësaj sure është dëshpërim e pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe asesi s'keni mundësi të prishni pa paket surë, pa kaptin kja është një kaptin që ka zbrit në Medinën e pengamerit sallallahu alisem në qitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka shë kaptin që Omer ibn Khattabi emsoj suratul Bakara mrena dimë viteve. Nga se Omeri nuk kalon të në ajetin e dit pa vepru me ajetin e par. Dhe kja qëllimi i zbritjes e Kurani Kerimit. Pra Kurani Kerimi ka zbrit që të ledzojmë, që të veprojmë, që të gjikoj me ta. Gjithashtu pe Ameri sallallahu aleyhu sallem thot me një hadith, kush dëshiron që Allahu azze o të donat, le të shiqon në musaf, pra le të zëlezon kurani kerim. E në veçan ti për këtë kaptin, thot pe Ameri sallallahu aleyhu sallem, Me një hadith që e kanë zerë ima muslimin sahiju në ti nga e borejra, thot për nga meri sallallahu alaihe sallim, mos i shëndroni shtëpit tuaja në vareza. Pra shpje e yte është varë, nëse në të nuk ledzohet fjale allahu të zogjel. E pastaj për nga meri allahut, na përgëzon me një vejë për e cila na i lulzon shtëpit tona, na i rehaton na i largon problemet dhe të lashët, po, ne, po dhe na, na i dëbon gjallët shëjtanën nga shtëpit tona. Pra thot për jameri sallallahu alai sallem, mos i bën i shtëpit tua ja vareza, na që shtëpi, që ledzot kaptina el bakara, tri dit rrëdhazi, s'ka mundësi që shëjtanët gjallët të hinë Në atë shtëpi, thot pe jameri sallallahu alai sallam. A cili e ledzon suratul u lbakara, kaptinën e lbakara në shtepin e ti gjatë natës, trinet me radhës, shejtanët nuk kanë mundësi të deportojnë. ajo i shtepi është e fortifikuar. Dhe thot pe jameri sallallahu alai sallam. Ndërsa a cili lezon, kaptinën e lbakara gjatë ditës, tridit me radhës, nuk do të deportojnë në atë shtëpi shejtanët. Pra të lashët problemet që i keni me antartë e familjes janë të gjithë nga nëzit që të shejtanit. Pra të ntoni që të pastroni së pari shtëpit tuaja nga shejtanët gjallit. Nga se shejtani është armiku i përbetuar i njeriut. Sishtë në paralajmërojë Allahu Azza o Gjellë në Koran i Kerim. Ndërsa ata të cilët, s'kanë mundësi që kaptinën e lëbëkara të ledzojnë, mrena tri ditëve, apro mrena një dite, apo një naute, e jeni, që që përgëzojnë me një transmitim që nëjë kanë zirë imam Darimiu ju, që transmitohën nga pengameri sallallahu alivësallem, i cili ka thonë, dhe ta jetë, pra vetëm dhe ta jetë, a i cili i ledzon, me një vend banim, me një shtëpi, gjatë notës, ajo notë gjatë, ajo, ajo shtepi gjatë asaj notë është e fortifikuan nga shëjtanët, është e mbrojtur dhe në atë shtëpi kanë mundësi të deportojnë shëjtanët cilët këtë janë këto dhe të jetë. Këto dhe të jetë janë a nga kjo kaptin pa kaptin e lëbëkara. Thotë për sallallahu alisallem, në atë shtëpi që ledzojnë katër jetët e para të surat pra të lëbëkara, pra ledzojt e liflamim, a jetët katër që vijojnë. Dhe në atë shtëpi që ledzon gjatë asaj nate, apo gjatë një nate. Ajetul kursi, Allahu la ilaha illa hua l'hajju l'kajjum, bashk me dja jetët që vijojnë. Dhe në atë shtëpi që ledzon të rajetët e fundit të suratul bakara, duke fillu lillahi ma fis samawati wa ma fillart. Dheri në fundë, ajo shtëpi është e fortifikuar nga gjalli nga shejtani. Pra ti ngjallmi shtëpit tona. Ti ringjallmi shtëpit tona dhe ti depojm shejtanët dhe të lexojm fjalën e Allahut Azza wa Jall gjatë ditës dhe natës. Tregohet për një poet i quajtur Lebid ibn Rabia ishte poeti shquar. Dhe në kohën e Omer ibn Khattabit radiallahu an, kërkoj Omeri radiallahu ta'ala an, nga ki poet që ti dhe po, të reciton disa vargje të poezive. E ibn i Rabia, jo përgjigjë Omer ibn i Khattabit dhe i tha, ja Omer, lobej ma, nuk reciton vargje, pasi që Allahu azzë o gjeli jamsoj, kaptinën e lëbakara dhe ale imran. Pasi që, ki poet unë dëru me fjallën Allahu të zë o nuk i takon ati që të, lë, reciton vjersha apo vargje, u gëzua mërbini khattabi radiallahu anë me përgjigjen e Lubejdit dhe ja shtoi rrogën edhe 500 dirhem pasi që e kish 1000 dirhem nga arka e besimtarëve. Pra pasuria e besimtarit është që të ndërton që të ngjall zemrën e tij me fjalën e Allahut Azza wa Jell. Ka se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë Në atë zemër që ka Kur'an, apo dalimi me zemërës që ka Kur'an dhe zemërës që s'ka Kur'an, është sikur se dalimi i shtëpis të banuar dhe shtëpis se gjekur. Pra lezon Kur'an. Nga se Kur'ani, është fjale a kryusit që lidhë shpirëtin me Allahun Subhanahu Ta'ala. është që i rinjallë zemrat, është që dëbonë shëjtanët dhe është fortifikate e besimtarit. Deri sa thuhët, nga të parë tonë, që ai që e përmenë Allahu në azdo dhe lezonë Koranë, e në veçanti, që e lezonë kapëtinen e lëbakara, kur tentojnë nëtojnë shëjtanët që të ngacmojnë. Ato do të gjenë vetën e cire të, të, të sëmur. Tu bohën gjinët, pra tu bohën shëjtanët dhe pysin, dhe thojnë, që i ka ndodhë filonit? A e dinë si përgjigjen? Ato i përgjigjen dhe i thojnë, ka shkel në një vend të keqë, ka tentu të ngacmon një besimtar dhe e ka zon e liga. Pra si kur ti që të zen e liga, kure ke shpirtin dhe zemrën bosh, të zbrast, nga fjallë Allahut, dhe si nga cmimet e shejtanit, qiqjet e shejtanit të dëmtojnë, pra dhe shejtanët i dëmton fjallë Allahut asë u gjellë për këtë arsie këta disurë, këta dikaptina, shpëtim të në ditën e gjikimit. A nuk është pejga meri sallallahu aleyhi sallem? A i cili kër i zbriti a jetët e fundit të suratul bakara, qajti pejga meri sallallahu aleyhi sallem dhe tha, mjeri a i cili, i lezon këta jete dhe nuk mediton në to. Pra këta janë dikaptina të kurani kërimit, që ai që i lezon këta dikaptina, këta dikaptina do të polemizojmë, do të ndërmjetsojmë për lezuësin në ditën e gjikimit. Pra lezimi kurani kërimit është njërë nga vreprat që e shpëton njeri unë në ditën e gjikimit. Gjithashtu nga veprat të cilët janë shpëtimtare për njeri unë në ditën e gjikimit është ushqimi i të varë Ushqimi i vëlezerve është një nga vejprat madhështore me peshë Allahu Azza o dhe shpëtim nga të merët e ditës e gjikimit. Le të ndëgjojmë Allahu Azza o Gjell që ka në rëfejnë Allahu Subhanu wa Ta'ala. Për disa njërës që ishin të kujdeshëm dhe kishin interes të madhë të shpëtojnë nga të merët e ditës e gjikimit. Thotë Allahu Subhanu wa Ta'ala, në kaptinën el insan. Thotë Allahu, njën nga veprat të cilat vepruan, njërës që dëshiroshin shpëtim në ditën e gjikimit, ishte kjo. O ju të imunët të hame, ala hubbihi miskinën, o jetimin, o asira. Pra ushqeshin të varëfërin, ushqeshin bonjakun dhe ushqeshin atë që është zën në robë. Dhe ushqimin e të varfrëve, bonjakëve dhe të qerve nuk e bëshin për diqë, për të lavdru në këtë botë, por e bëshin për Allahun asë o gjellë dhe Allah pra Allahu Azza wa Jell na regjistroi veprën madhështore që e banën ata. Që tha Allahu subhanahu wa taala Kurani i Kerim. Inna ma nut'imukum li wajhi Allah. Pra ne këtë e bojmë për hir të Allahut Azza wa Jell. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Nuk dojm lavdrata nga ju. Nuk dojm mirënjohje. Nuk dojm falënderime. Ne e bojmë vetëm për Allahun Azza wa Gjell. Që Allahu Azza wa Gjell të nashpoton nga të meri ditës e gjikimit. Dhe ne e bojmë këtë vej nga se inna në khafu mi Rabbina jau me abusen kam tarira nga se ne kemi frik, kemi dro ditën kur do të nxihen disa fytyra. Ne kemi frikë Allahun Azza wa Jell dhe kemi frikë ditën e të merret dita e cila është do të jetë e vështirë kur do të ngrihet gjallë me para Allahut të Sotit. Çka ndodhi me ta? Pasi që ushqen të varfrit, pasi që garonin në ushqimin e të varfërve, pasi që u gozonin në këtë vej për madhështore, arritën qëllimin dhe arritën shpërblimin. Thotë Allahu Azza o Gjellë, cili është shpërblimi tjëre? Për gjithët Allahu Azza o Gjellë në Kurani Kerim dhe thotë, Fa waqahumullahu sharra dhalika al-yawm. Pra Allahu i mbroi i ruajti nga të meri asaj dite. Wa leqahum në dëratën wa surura dhe Allahu azzë o gjell i dhuroj shkëlqim në fityrat e tire dhe Allahu azzë o gjell i dhuroj gazim. Si arritën të shpëtoj nga të meri ditës e së gjikimit nga ushqimit e varfërve parat atë për nga Meri sallallahu alaihi sallim, në porositi dhe në mësoj dhe tha, i të ki në nara, u alau bëshik këtë mëra. Më nga zjarë i gjenëmit, qoft edhe në minje piesë hurme. Qoft edhe në minje hurme. Pra i shpërnda, u shqe të varfër, u shqe bënjakë, përpichu që të gëzoj zemrat e tjere, që Allahu të gëzon zemrën tonë në ditin e takimin me Allahu të azvogjel. Thot për jameri sallallahu aliju selle me një hadith të vërtet, thot inë fil gjenë ghorafa. Në njëfton për jameri Allahut, me disa vend banime, me disa dhoma në gjenetin Allahut Allahu të azvogjel, këta dhoma vërtet ishin dhoma të që ditura. Thot për jammeri sallallahu alai sallam. Janë disa dhoma, disa vendbanime në në e Allahut dhe janë vërtet të që shumë. Nga mbrendësia shihet pamja jashtme. Nga jashtë shihet pamja e mbrendshme. Pra si janë këto dhoma? Si janë këto vendbanime? A mund që siri rinjë njëri të pa, a si? Nga se në gjenetin Allahut ka, vendbanime ka të mira që si një njëri nuk i ka pa. Vesh i njëri nuk i ka ndëgju, e as mundet të parafiterohet në mendën e njëriut. Me gjitha ta, këto vendbanime, këto dhoma egzistojnë gjennetin e laut. Për kënë një një arap, o zot i madhë, për kënë një këto dhoma të rezervuara, të vequara, le të ndëgjojnë për nga merin e laut, i cilin e njofton se për kënë një të vequara dhe të rezervuara këta dhoma. Thot për nga meri sallallahu alai sallem, këta vendbanime janë, لمن أطعم الطعام أيتلي وش وشتين وألان الكلام ذا فلت فيال تبوتا وتابع الصيام ذا أي تلي أجريم إذا مويت رمضان وصلى بالليل والناس نيام ذا ban namaz natë në mbrëndësin e natës kur njerëzit janë në gjumë. Pra ata të cilët e u shenjë të varfërit, ata do të gratohen me kësi soj dhoma në e Allahut Azza u Gjellë. Pra atë nga të regon për nga meri sallallahu alaihi sallam me një hadith, thët njëra nga vej më të më të dashrat Allahutë, Ma ma dhe shtore të Allahu Azzo Gjell është të ushqesh një besimtar, të ushqesh një të varfër, për artë të artë partë tonë. Thoshin, të ushqej dhe të varfër, është me dashur të unë se sa të liroj dhe të robë nga fëmit e Ismailit a.s nga sa ata e dinin vlerën e ushqimit të varfërve. Pra vëllai dashur dhe motër e ndershme. Shiqoni të varfërit që janë përreth jush. Shiqoni bunjakët, jetimët. Ushqeni në muaj e shenë të Ramazanit dhe jashtë Ramazanit, ngopja një barë kuna tire, Nga se për nga meri sallallahu aleyhi sallam thot, s'ka besu asë njeri nga jush, pra nuk e ka plëcu besimin e ti a i cili, bjen të flejë barë kune ngopur, e fqiu i ti nuk ka që ka për të nuk ka që ka për të, ng të ngraon. Pra ende nuk e, kebe, nuk e plësu besimin, për deri nuk, e, nuk interesuash për të varfrit. Saib një më një thënde, kja ngop i barkun, një të uriturit, është më e dashur të unë se sa të këta bëj një haqë. Një haqë. Sa i dëbë e kupton të rëndësin e ushtimit të varfërit. Transmeton Hamzeb një Sohejb, i cili thot Sohejbi, dëshiron të dhe don të që ti ushqen të varfërit. Dhe gjithë pasurin që e posedon të, e hargjon të duke ushqe i vëlezrit e ti, deri sa shok të ti e qortuan. Dhe i than, mos shpenzo ka të shumë, në ushqimin e vëlezërve të tu. E aju përgjit dhe i tha, Kjo më pëlqen nga se e kam ndegju për i kamerin Allahut, i cili ka thonë, ma i zgjedhuri dhe ma i miri nga ju është a i cili ushqen të qerët dhe a i cili e këthen selamin. Kto janë divepra më të dashura në zemrën time. Parat disa djecar ishin në gosti, tek një dietar në mesin e të cilëve ishte edhe Ahmed ibn Hanbali. E pasi që ai kishte përgatitur një ushqim të shtrenjtë, njëri nga shokët e Ahmed ibn Hanbalit e qortoi dhe i tha, "Përse ke shpenzuar kaq shumë?" për përgatitjen e këtij ushqimi. E të ndërhim Ahmed ibn Hanbali dhe të thotë Ndë gjohë o vëlla, sikur që krejt du njoja krejt këtjo bot, të shëndrot në një kafshat dhe t'i ipet vëllaut të ti, do të jetë pak prej haku të madh që e ka dhe nuk do të konsidero të shpenzim. Pra ushqimi të varfërve, ushqimi bënjakave, është një nga veprat që të shpëtojnë në ditën e gjykimit. Pra çoqt e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishin të për të kujdesshëm që ti ushqejnë të varfërit. Në të nga Hakim ibn Hizam, i cili, ditën e Arafatit, liron të një qënë robë, Therë të një qinë një qinë lopë dhe një qinë dele. Të gjithë këta u ashë përndande hajilerve. Val. Wow. Përse hakim i bëni hizami shpezon të ka qëmë, A e dini vlezër, sepse hakim i më hizami shpenzon të ka shumë, nga se aj dëshironde që të shpëton në ditën e të merit, ditën e gjikimit dhe të jetë banori gjennetit Allahot Azza u Gjithashtu në transmiton Abdullah ibn Salih, i cili të regon dhe thot, e kam shëqru lejth ibn Saadin njëzët vite me radhë. As njëherë, nuk e ka ngron ushtimin në shtëpin e ti i vetëmuar vetë, ose ka fëtu dashamir dhe shokë dhe të varfër, ose ushtimin e kanë zirë në gjami dhe kanë hongër të gjithë bashkë me lejth i bënisatin. Gjithashtu në transmiton Hilal i bënisafi, cili thotë, Shkuam ta vizitoj me Rabib në Khothaimin. Dhe a ishtë në qastet e fundit e jetës e ti. Dhe erdhë vajzë e ti dhe tha, O baba, të kemi pregadit një ushqim special për ti. Rabib një këthejmë tha, sen në ushqimin. E solën ushqimin, ja solën ushqimin Rabib një këthejmë ushqimin special të veçant dhe të mirë, por sa pregadit e të rabib një këthejmë të hanë troket dera. Hapin derën e shofin një të varfër. Kërkon, një juritur, kërkon ushqim të dera rabib një këthejmit. E të urdënër, rabib një këthejmë dhe thotë, afron një një ushtimin, këti të varfuri dhe ngopja një barku. Dhe ja dha ushtimin më të dashur, rabib një këthejmë të varfërit, e ushtjej të varfurin, e pas ta i bia e ti i tha, o baba, përse ja dhave dhe ushtimin që kemi kohë që kemi pregadit veçant për tyjë, e në ati ke është një skamor, ke është një i varfër që nuk dalon ushtimin e mirë nga ushtimi keqë. Që ka tha Arabib në këthejmë? Nëse ke i varfër, se dalon të mirë nga e keqëja, a nuk është Allahu që dalon të mirë nga e keqëja? A nuk është Allahu që ka thonë Kurani Kerim lënë të nalë birra, hatta tunfiqu mimma tuhibun skeni për të arritur për blimin te Allahu azza wa jall deri sa ta ibni atje dashironi pra ke ushtimi ke është ushtimi më i dashur te Rabi ibn Khuthaimi dhe deshta që t'i jap të varfërit që të arrish për blimin te Allahu azza wa jall pa kthishin ata të cilët ishin të kujdesshëm që të veprojnë vepra që në ditën e gjikimit do t'i shpëton ata. Gjithashtu nga veprat shpatimtare në ditën e gjikimit është që njeriu ta mbaron jetën e tij në formë më të mirë, forma më madhështore. Më Mënyra e vdekjes më e çmueshme te Allahu Azza wa Jell është të vdesh si dëshmor, si shahid. Pra le të ndëgjojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me një hadith që na transmeton një shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i quajtur Al-Miqdad ibn Ma'dha Yakrib radhiyallahu ta'ala an. I cili thot. Na ka njoftu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe na ka tregu dhe ka thonë se Allahu Azza wa Jell do të gradon dëshmorin, shahidun, shahidin me gjasht grada. E para nga to, thot pe Ameri sallallahu alaihu sallam, do t'i falen nga bimet me pikën e gjaku të parë që i ben në tokë. E dyta, Thot pe sallallahu alaihi sallam, e shah vendin e ti në gjennetin e Allahut dhe sigurohet nga të e varet. Sigurohet nga dënimi varet. E treta dhurat, thot pe sallallahu alaihi sallam, wa ya'manu min al-faz'i al-akbar dhe sigurohet nga friga e të mërshme e dytës e gjikimit. Pra i cili vdes që shëhit, si dëshmor, do tjeti sigurt nga friga kur njerëzit do të frigën në dytën e gjikimit. Pra kesh dhurata, ma e qmuar, e shahidit, e dëshmorit në ditën e gjikimit. Dhe thot pas taj për nga meri sallallahu alai sallam, dhe i vyhet kapela e nderit, ku vetëm një zbukurim i kapeles është me e mirë se dunjoja dhe qka ka ta. Martohet me shtatë të digra, nga gratë të qenënetit dhe ndërmjëtëson për 70 persona nga familjarë të qijë. Gjithashtu në prej veprave, shpatimtare në dytën e gjikimit, si shtot për e Ameri sallallahu alaihusellem, i cili vdes në roje duke i mbrojtë për simtartë. i cili vdes do i rujt besimtar nga armiku. Allahu Azza o Gjell do të siguron nga të meri dhe frika e dytës e gjikimit. Pra këto janë disa vepra që nga njofton për nga meri sallallahu a.s. dhe nga tregon sa i cili gjindet në to do të shpëton në ditën e gjikimit. Val, si të vdesmi dëshmor, si të vdesmi shëhit, thot për jameri sallallahu alisellem, aji cili kërkon nga anë Allahu të vdes shëhit, si në qërisht, kërkesa e ti buron nga thëlsia zemrës, Allahu do të agradon me këtë gradë, edhe nëse vdes në shtratin e ti. Nga se, njëri ju mos të kërkon të ketë përfundim të mirë, njëri ju mos të kërkon që të vdes në ketë formë, runa zot, është ka cilësit e munafikut. Nga se thot për jameri sallallahu alaihu sallam, a i cili nuk ka marë pjesë në një vej për madhështore, nuk ka marë pjesë në mbrojqen e dinit Allah të zëvëgjeli, apo së paku, nuk ka bisedu me vetën e ti, a i vdes me një cilësi të munafikë Allahu në rujtë. Për këtë arsie, ne duhem të jemi prej atinëve të cilët, të kapëm për veprat të cilët, në njëftoj Allahu azzë o gjelë që do të në letësojnë, ditën e gjikimit, do të në shpëtojnë, nga të merët, e ditës së gjikimit. Pra këto ishin disa nga veprat, që në njoftoj për nga meri sallallahu alaihu sallem, që ajë që gjindet në to, me emnin Allahut, Allahu azzë o gjellë do t'ja letëson, ati ditën e gjikimit. Do t'ja letëson vështërsit e ditës e gjikimit, nga se vërtet është një ditë e të mërshme. Pra ne lusim Allahun Subhanahu wa ta'ala. Që Allahun të naban prej atinve të cilët. Kapëmi për këta vepra. Veprojmë sa jemi gjallë. I kemi parasish këta vepra. I bojmë për Allahun azze dhe me shpresë që të nasjelin dobi në ditën e gjikimit, e vetëm e vetëm që të shpotojmë ditën e të merët. E ne me emne në të zogjel dhe ne me emësionin arshum. Do të jetojmë disa qaste dhe me disa vepra që në njëftoj për nga meri sallallahu a.s. se janë shpëtim tare në ditën e gjikimit me shpresë që të nësjelin dobi në jetën tonë, e në veçanti të nësjelin dobi ditën e prezentimit para Allahut Subhanahu wa Ta'ala. E deri në emisionin arshëm, ju lamë në në kujdesin Allahut Az-Zogjel, duke lutë Allahut Subhanahu wa Ta'ala, që Allahu që shpërbleje me të mirët e ti në këtë botë dhe në botën a khiretit. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.